Bi më do këtu ardhë koha me tregu forën, se s'rrin njerëz dita. Këshire bir u kon një plak bir, u kon fort pijanec, a din? Do më thonë, aj bab, rakim, birën, mas shumë të jam o rakim, bab. Edhe bir, hone donaj të pi, edhe vjen koha bir smuat, edhe met në shtrat, a din? Shtrat të vdekjes. Edhe bir tash, djali bir i ri, i dhimet baba gjyna. Ja lyp djalit bab, një gotë qumsht, ai thot po mër bab, djali shkon ja mush gotën, ku te mendon, thot, baba hone don ka pi raki, bab i vjen gjyna. Thot, ja përzi pak me raki. Pe provon ky qumshtin për herë të parë, bab, do këtë mirë. Edhe i thot, bir, a mush e një gotë me ma mush, me qumsht. Ky i thot, po mër bab, qysh jo? Edhe shkon bir, ky vrap ja mush apet gotën me qumsht, bab. Ky apet bir, të e pi pa nal, hiq, a din qumshtin. Edhe bir, mas dy dite tu bo me dek biri, thot, djali jem, hajde se po du me ta lon një amanet. Ky çuditë, thot, ka e nonën far amaneti, po do me ma lon, a din? Ja ka bo baba, djali jem, bo shka t'bën. Krejt sene shiti veç atë lup, mos guxo me shit se qumshtin shumë të mirë e kish.